E nisëm sesionin parlamentar me tre grupe të Partisë Demokratike, Basha, Bardhi, Berisha, pastaj pati kapërcime, pastaj pati shkrirje, tani ka ide që mund të kemi parti të re nga ata që janë zhgënjur edhe nga Basha edhe nga Berisha. Basha vetë çfarë do bëj, Berisha do të vazhdoj të jetë në arrest shtëpie, por të tjetë do të zbresin në teren. Çfarë do të presim, se do me thënë premtohet një sezon interesant politik edhe me nisjen pastaj të fushatës, si e pretë? Me rikthimin në shtator, sigurisht që jeta parlamentare nuk është se mbetet shumë e gjatë. Ne dim që do të nga shtatori e tutje gjithçka do të jetë fokusuar tek fushata e ardhshme elektorale, kështu që deputetët në parlament do të vinë sa për kryerjen e le të themi atyre procedurave zyrtare. Fokusi politik spostohet automatikisht, nuk është më në parlament, është në terren. Kështu që në këtë sens nuk pres habit të mëdha, nuk pres surpriza të mëdha, por kam përshtypjen që elementi më interesant lidhet me faktin çfarë do të bëj Lulzim Basha. Ka thënë që do të marrë shqiptarë, do të kenë alternativën e tyre. Ai me fjalë refuzon që të krijojë një forcë re politike, por nga ana tjetër duket sikur të çon tek forca e re politike kur thotë shqiptarët do të kenë alternativën që meritojnë në zgjedhje, demokratët do të kenë alternativën e tyre. Kështu që mbetet pyetja e madhe, a do ta përtej padis në gjykatën e lartë për vulën dhe emërtesën e Partisë Demokratike, a do të zyrtarizoj ai një subjekt të ri politik. Gjithashtu kemi parë lëvizjen e zotit Alibeje dhe të tjerë deputetë që duket se po e ndjekin le të themi lëvizjen e tij, që nuk janë të kënaqur as me Berishën, por as me Bashën, sidomos me qasjen e Bashës apo le të themi garanci që ai mund të japë këtyre deputetëve, këtyre demokratëve për një të ardhme, sepse nuk shikohet vetëm momenti aktual, ka njerëz edhe mes demokratëve po kuptojnë që shanset për të ardhmen politike të Lulzim Bashës dhe njerëzve që i qëndrojmë pranë nuk është se janë në nivellet më të larta të mundshme. Kështu që ka njerëz që mendojnë për të ardhmen e vetë politike dhe zoti Alibej duket sikur është një prej tyre. Ka qartësisht lënd kuptohet se po shkon drejt të formalizimit të një subjekti të ri politik, do të shikojmë se çfarë qasje do të ketë, çfarë njerëzish do ta ndjekin, ku do të distancohet politikisht, për shembull në apo në ideologji, në ide konkrete, propozime konkrete mes Bashës dhe Berishës, sepse nuk mjafton të thuash se nuk janë as me njërin as me tjetrin, por duhet t'i japësh qytetarëve, sidomos atyre që ndjejnë veten si pjesë të opozitës, një shpjegim përse duhet vinë të të votojnë ty. Kështu që në këtë sens kam përshtypjen që kjo pjesa e gusht shtatorit përmban këto element të rinj, por nga ana tjetër mos harrojmë që me Kongresin e Partisë Socialiste mund të kemi risi interesante dhe nga mazhoranca. Dakor, do të shohim zhvendosjet, përcaktohen edhe drejtuesit e ri të qarqeve, meqense në opozitën nga opozita kemi patur disa ndryshime. Jo vetëm kjo, me Kongresin e Partisë Socialiste sigurisht pritet të ketë lëvizje, por flitet, mendohet se mund të jetë një okazion i mirë dhe për kryeministin Rama për të bërë disa ndryshime në qeveri. Do të ishte një kohë e mjaftueshme për të paraqitur në garën elektorale me emra të ri që le të themi dhe janë mësuar me postin, pra nuk kemi fiks pak muaj fare para datës së zgjedhjeve, por është një kohë mjaftueshme nëse Rama do të bënte këtë ndryshim në qeveri, do të ishte një kohë mjaftueshme që ministrat le të themi që mund të bëjnë pjesë rishtasi e qeverisë t'ja marrin dorën punës, nëse mund ta themi kështu, dhe t'jen gati për sfiden elektorale, por nga ana tjetër ne dim që Rama ka pasur një justifikim dhe më herët dhe ka bërë dhe në raste të tjera ndryshime në qeveri me justifikimin se këta njerëz që kam aktualisht në kabinet nuk është se kanë punuar keq, por më duan për organizimin e fushatës elektorale dhe mund të jetë dhe i njëjti arsyetim dhe i njëjti justifikim, e njëjta logjik nga ana e kryeministrit për të bërë të tjera ndryshime në qeverinë aktuale. Pra, momenti, nëse ka ndërmend ta bëj, momenti është i mirë për të, si në arsyetim dhe për faktin që tash ministrave të rinjë sesi duhet një kohë përgatitore për të njohur me dikasterin dhe çështën. Ka zëra që na çojnë në këtë drejtim që edhe mund të presim? Ka zëra që nuk e përjashtojnë një element të tillë, por me zotin Rama ne jemi mësuar që çdo gjë mbetet surprizë deri momentin e fundit, por nga brenda vet socialistëve nuk e përjashtojnë biles e shikojnë dhe ata vet si një probabilitet i lartë. E qartë. Ta përfundoj, me qënë se ne folëm kryesisht për opozitën, edhe pse i ndërthurëm të dy dialog, negociata, kur Berisha thot, i lëm pas hatërmbetjet personale dhe të bashkohemi, ishte një ftesë edhe për Bashën?
Personalisht nuk e shikoj kështu. Kam përshtypjen që rrugët mes zotit Basha dhe zotit Berisha janë përfundimisht të ndara. Tani po merr nga fjalimi i Bashës javën e shkuar, divorc final shtator 2021. Jo, nuk shikoj arsye përse do t'i duhej ky bashkim i tillë me Lulzin Bashën. Sigurisht që ftesa e zotit Berisha është, më duket sikur është e njëjta me atë që ka bërë dhe më herët. Kryesia e Partisë Demokratike ka miratuar një akt politik duke ftuar pjesën tjetër që i qëndroi në krah Lulzin Bashës të bashkohet partisë. Dhe vetë këshilli kombëtar i PD-s ka miratuar po një akt të tillë. Kështu që në këtë sens ka një lëvizje konkrete politike. Por, përveç dy emrave kanë bërë të qartë demokratët e Berishës dhe këta dy emrat kanë qënë Lulzim Basha, si njeriu që morja të vendimin që përçau vetë PD-n, dhe Enkelej Dalibeja e si njeriu që deri diku mund të thuash bëri lojën e Lulzim Bashës duke i mbajtur vendin për një vit për të rikthyer më pas si kryetar zyrtar i Partisë Demokratike. Pos nga i cili kishte thënë që kishte dhënë dorëheqjen, po zyrtarisht nuk e kishte dhënë asnjëherë ligjërisht, e themi. Por, mbetet për fakti që nëse për zotin Alibeja mund të ketë hapësira për një bashkëpunim, ndoshta shkrirë në PD në të ardhmen, jo, sepse vetë Alibeja thotë që është vetë shumë largë me Berishën, por ndoshta si dy subjekte të ndryshme, bashkëpunimin në të ardhmen nuk mund të përjashtohet. Nga ana tjetër, unë kam përshtypjen që pesha politike e Lulzim Bashës për gjithçka që Berisha ka thënë ndaj tij, pesha politike e Lulzim Bashës nuk besoj se do ta justifikonte një gjë të tillë. Nëse Basha në garën e ardhshme elektorale do të habise dhe do të prodhonte një rezultat mjaft të mirë dhe forca e numrave në parlament, politika reale do të impononte, le të themi, një bashkëpunim, edhe mund të ndodhë, por një bashkëpunim paraprak mes Berishës dhe Bashës për të kthyer dhe për të përtypur gjithçka çfarë kanë thënë ndaj njëri tjetrit, për njëri që e përjashtoi nga partia të cilën e kishte krijuar vetë Sali Berisha. Pra rikujtojmë një moment gjithë sa ndodhi. E vuri Sali Berisha de facto trashëgimtar të vet në Partinë Demokratike, ndonse nuk pranohet asnjëherë, të gjithë e dinë që Lulzim Basha mori drejtimin e Partisë Demokratike me vullnetin e Sali Berishës si trashëgimtar i Sali Berishës dhe bëri atë aktin që të gjithë e cilësuan si besprerje ndaj Berishës. Dhe kam përshtypjen që për çfarë do duhej që Berisha të tejkalonte gjithë sa ka ndodhur, vetëm nëse Lulzim Basha do të kishte një ndjekje të madhe politike apo një mbështetje të madhe politike tek qytetarët, që nuk po duket. Nëse do na surprizojnë në 2025-ën se tani për një marrë. Nuk duket se ka, sepse dhe ata që i qëndruan në krah si zoti Alibejaj po i largohen, kështu që më duket se Basha është në pozita më të dobta se ç'ishte, jo më të forta. Sfidën e parë dhe të radhës e ka në 2025, meqense Neymar nuk merr pjesë, dhe sot fakti është fati fundit të KQZ për tu regjistruar me kandidat në këtë zgjedhje. Dy kemi tani nga PS dhe nga PD. Indrit, faleminderit shumë. Kënaqësi.